Pak duket se janë rikthyer sërish lëkundje të tërmetit, ku sipas Institutit të Gjeoshkencave sot rreth orës 10:20 paradite ka patur sërish lëkundje tërmeti në zonën e Gjirit të Lalzit, pra me epiqendër pra në zonën e Gjirit të Lalzit me magnitudë 3.6 balli shkallës Richter. Për të komunikuar dhe për të mësuar më tepër se çfarë ka ndodhur, por si paraqitet situata edhe gjatë periudhës në vijim, do të kemi një lidhje të drejtpërdrejtë telefonike me seizmologun Rapo Ermeni. Zoti Ermeni, përshëndetje. Flasim pak për tërmetin e rënë pra gjatë paradite së kësaj të diele. Magnituda, zona, shkalla rrezikut. Kjo është një mbazgoditje, është në vazhdim të goditjes kryesore, pra në serinë mbazgoditjeve që ka rënë bazatës 4 në orë 11:01 goditjes kryesore, e cila vazhdojnë mbazgoditjet, cilat, si që kemi seksuar e në të mund, vazhdojnë edhe me javë. Dhe si që është edhe kjo mbazgoditje, po nuk është vetëm kjo, kanë edhe të tjera, gjatë ditë, për shembull, kanë edhe me magnitudë, kjo është me magnitudë më të lartë, 3.6, kanë me magnitudë 2.7, 2.5, 3, edhe gjatë ditës sotme, gjatë ditës së dieshme, edhe ditët në vazhdim. Magnituda 3.6 është një magnitudë, mikrotërmete, pra është një magnitudë e cila është mund të ndihet vetëm lehtësisht në zonën epicentrale. Pra janë bazgoditje të asaj goditje kryesore, të asaj serie tërmetesh, të cilat derisa të shkojmë plotësisht në këto lloj bazgoditje do të kemi, por kuptohet që niveli ose dëmësia në kohë, domethënë seria mbazgoditje në kohë bien më rrallë, janë më të rrallura në krahasim me ditët e para mbazgoditjes kryesore. Ndërkohë, zoti Ermeni, duke qëndruar pra tek kjo seri lëkundësh që e përmendët edhe ju, sa ka shkuar në total numri i tërmeteve që kanë goditur zonën e jugut kryesisht në Shqipëri? Po, kuptohet që në këtë zonë, mbazgoditje ka qenë e madhe, si që kemi teksuar ajo vajtje me qindra, që ditë e parat e të rinjë ka kaluar mbi 600 pasgoditje. Kuptohet që këto pasgoditje janë vetëm të regjistruara, sepse ato janë, do më thënë, një pjesë në vetëm regjistruar në aparaturat seizmologike që ka Instituti i Gjeoshkencave, Energjisë dhe Mjedisit, por që nuk ndjen fare në zonën rrethuese. Ndërkohë, zoti Ermeni, për të folur edhe diçka të fundit rreth rreziku që paraqitet gjatë javëve në vijim, ose ndoshta edhe gjatë të gjithë periudhës së verës që kemi për para. Ka sërish rrezik për lëkundje apo nuk ka vend për t'u alarmuar? Në këtë zonë? Po, flasim për sezonin pra që kemi për para. Për këtë zonë, mirë nuk ka vend për arsye se pse si që kemi seksuar, ka kaluar ajo faze, janë bazgoditje të cilat vazhdojnë me ritëm të rallë, nuk janë me madhësi të konsiderueshme, bazgoditje më të mëdha që ishin me majtu mbi 4, janë vetëm ato ditët e para. Kështu që këtu në të rast nuk ka asnjë problem për të shqetësuar si për sa i përket magnitudës për energjisë tyre, ashtu dhe dëmësisë ato bien rrallë. Mirë, e qartë zoti Ermeni, unë të falenderoj shumë që ishe në këtë lidhje të drejtë për drejtë telefonike dhe të uroj punë të mbarë. Shikues të nderuar, ishim me seizmologun e njohur aty ku bëm një paraqitje të gjithë asaj që ka ndodhur sot në zonën e Gjirit të Lalzit dhe ajo që vjen për tu theksuar dhe për tu nënvizuar në fund të kësaj ndërhyrje direkte është fakti se nuk ka vend pra për panik nga lëkundjet e tërmetit gjatë ditëve në vijim.